Përshëndetje të dashur mi dhe mikesha, një herë dhe përsëri në kanalin tim. Në këtë kanal do të mësojmë rrobaqepsinë në kushtet e sofis dhe tani do të shikojmë se si një palë patallë. Bravo era. Ja dhe një sugjerim nga era që ti bëni like të kanali mamit. Vazhdojmë atëherë. Atëherë sot në fokus kemi se si të bëj një palë ndryshime, një palë patallona që kemi. Nga pa patalona t'i bëjmë fund. Si mund të bëhet kjo? Mund të bëhet në mënyrë... Mund të bëhet... Era e më duke folur. Në mënyrë shumë të thjeshtë. Mjafton të jeni pak të vëmendshëm dhe do t'ja dilni mbanta. Afrojmë këtë që ta shikoni. Atëherë. E kemi patalonat, siç e pat procedurën i palosa. Edhe këtu tani do kemi kujdes këtu këtu ku ndan që është bërë ky kali, ky vendi këtu tek patallona, do të kemi kujdes këtu. Pra vetëm ky ndryshim këtu na bën që të kemi patallona, sa të kemi funde. I bëra këtë ndryshim në këtë pyrë patallona sepse nuk më rinin mirë dhe thashë pse ti prisë se i bleva tani këto pijama. Edhe më mi po i bëj ti kemi kanatiere dhe kanatiere dhe një funde që të më rinin mirë pijama sepse nuk i presin mirë edhe ja, tani. Mua këtu më ndihmon fakti që kam viz, e do ta pres drejt. Pra, nga këtu drejt këtu do të bëj një viz të drejtë. Këto ky ndryshim ose ky alteration që kemi në anglishtja, pra ndryshimi nga fundi patallona, mund të bëhet kur keni pal patallona që ju pëlqejnë, në nuk doni të hidhni dhe mund të jenë ngritur nga gjuri, mund të prisni dhe të bëni fund. Atëherë, njëherë. Nga këtu te kjo viza këtu, deri këtu, më falë dhe përshikoj edhe në qofë se kam në mërëm në kamur ose jo. Pra nga këtu deri këtu të ta presim. Në mënyrë të drejtë. Në regu dhe prevëm. Tani e hapim. Kemi dy loj mënyra si ta bëjmë këtë. Se kështu në një të nuk edhe një shikone apo jo. Pra, kemi dy mënyra si ta bëjmë tani. Ose e marim këtë dhe e qepim, pra e qepim, e qepim këtu drejt. Ja, edhe i qepim drejt, pra i qepim nga këtu ku e predhëm dhe i këtu. Unë dhe hajnë në regu. Nga këtu dhe i këtu. I bëjmë një qepje. Unë tani për efekt që mos e zjadhe shumë në vidin, dhe që jam vidit të fillestare, të jem brënda... Brënda orë, nuk në orë, të për shpejt e shpejt, mos kemi... Brënda 5 minuta, që mos zjadhe më dhe shumë. Edhe ja, e bëmë dhe të qepjen tjetër këtu. Nga nga tjetër. Ja. Dhe ja. Në qofë se e bëni me dorë, pra dhe njëta procedurë, nuk ka në një problem. Një qofë se e bëni me... Me makinë, është vetëm një sekundë punë, një minutë punë. Dhe ja. Po e marrë më dorë, pak më falë, po e marrë më dorë. Pra, për një minutë, nga më patalona, bërëm një fund, edhe më polë që ka më shumë fund. Ja, ta shikoni këtu nga afër. Pra, ishëm patalona, i prevëm këtu anash, dhe na doli një fund shumë i bukur. Kjo, ja, këtë pjesën që prem që ishte këtu. Dhe ja, jam te për e knaqë për rezultatin, doli një fund te për i bukur, dhe ndryshimi dhe ndryshimi ishte vetëm sa zgjati 5 minuta me orën dorë. Jo 4 minuta 3 sekonda. Tani në qoftë se s'keni makinë qepse e bëni me dorë, çik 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 me dorë, në qepër mirë që mos ju shqitet. Ktu fundi është i rregulluar, ose në qoftë se si puna me keni makinë, e bëni te makina dhe mbaroni punë. Më falni edhe për mua se jam në të proces të bëret sa fustanëve për erën. Ky është edhe tutoriali ditës së sotme. Faleminderit për vëmendjen dhe më ridi gjofshim.